Bueno, da sta mi sad ne çe njëllën tem, unë e mëzoj edhe sot djemi në aksim. Meni vizit të rri, sot djemi në të lufoza o rizën kohë të qyshin i ka shenë, djemi e kena një Ferrari. Ok, njëm, dhina mi vëzit pak ti Ferrari, damn, nëjse Ferrari. Ok, e kena një Ferrari nuk i ditë se dhe model është, është Ferrari... Një 900 për 599 XX, a qysh ke për XX? Kështë se djemi është një ka të i për i shpejt, po djemi, këm mundet më bëjë edhe ma i shpejt, po dhe Challenger nuk i kum kry për shkak se nuk kum posko me i kry. Kështë që djem, nëse për që video mund se shtë janë like, comment e vojtë sa të mëne. Kështë që djem, shkëna pak t'i vëzit dhe një Ferrari të kem. E se këni nuk muna mi vëzit shpejt, opa dola për rrugës. Okej. Që bëm vej ako. Okej, o ka shkën të mështin online këka. Më ja pregi ka të cincin ka Fellu mula. Okej. O shtepër e shpejt jam për këpët edhe ma i shpejt. Po alo dhe këpër këta qëllenza për me bo këto ma të shpejt. Okej. Vino me dollë knejnë e për të të mi hekë edhe që të parë. Sa në ona që e kanë qitë. Nga dhe u la peta. Okej. Okej, tem shkëna e mërëm një BMW M3 që ta këshirëm. Nëjse që pak si nga ka BEM, ta më një BEM VM3 që e kam qëtë të kam, për nuk e di bashkë në cëllën dhenë është. Ku është, ku është, ku është, ku është, ku është. Qe që kjo është. Okej, e gen një BEM VM3 që nuk e di qëllën modelë, ose për ja harri që të modelin e trotë, të shëtë në E3 që nuk e E3 që është e tjetëri. O shte i për i fuë djenë me kom modifiku e vetë, është BEM VM3 që fish M3 që 90 e 7 që kërka. Okej. Nuk o pashe shpejt jam, po. Oshë nike pak ma i vjetës si ata kejtë si ku mbo dejtash. Okej. O, me të desmo. Okej. Qa më përqen djemë të qike BMW është se... Fjellëndi, adhe një kanë përshtot taper edhe në gjyro. Okej. Që një player kërë e kim. Të masë e kam, për di se... Ta është përthet kërë e kam kjerën ma të shpejt si toni një qënë herë. Për ne i zemë asë... uff... Fan deshe. Unë se këmë këtë kjerën, për me bo... I kam ata tjetë. Këto vishë e mërëm... Pak për drev. Okej. Ne zemë nuk jena të po testës si atëherë. Shrek se këna bo shumë testë, test, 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 test. Vish testë këna bo, kështë që djemë dhe ishtë a vish pak me pavu edhe drev. Dhe pëse bashkë duren, halo nuk e kam bashkë. Shrek se dhëtë me klikirin manual. E tu e kam automatik. Në morsh ma letë në manual, përshka këse lem ish një shpicit, kërë e qëtë janë ndrën, shpicit një qënë herë shpicit janë ndrën. Okej. Tina pak ma shpejt në këse sen. Në të përvinë alë qëtëm? A, dule. Ja dhe zhuëm adhem endën tek si jem 30 nëjse këti modelit. Jo ase e zhuëm e si zime ko kërë Ferrari.
Dernier album qu'on call Goon Mod. Le pour mon bord. Il y a chi, mais c'est. Quand t'as chi, t'as. Ok. Et dit que c'est un faux festival. Ne va peut-être pas dit ce le va encore. Ne que tu que rire, c'est ça. Puna se ke ko pak me shpitësi pa problem. Në usila. Okej, hajde bëjmë vetë. Ne të shtash për të rëpë mo, që këmina. Nuk të ka vani. Së mu gita. Hajde qëtëm. E që ke pak ma mirë kem. A, së më këta. Okej, BMW, okej, okej. Djemë qështë BMW a kolla, që qështë shëmë tja bo qështë. E shka kësë ngejmet më omët e kom ma letë me bët driftin. Dhe e demja kolla gumat, tash pa më dene me paska një të roli, tash gumat të këtina godin të rëgjë këshin ro. Okej. Janë dhe pjesë të mira të driftit, po pak me monem të jam. Këta kjo mësë përshka në drejtë që këne nëjmë. Në ishte të jam 200 që një ashkele. Elë ndeshe. Ja, BMW-a të jam tepër e fort, që që një ka e sheni tepër nice. Këta kjo mësë përshka në. Nëjësë dhe të përëzë dhe më t'janë dihë mëjnë apak. Vëto ka hënë dreft. Zë e si ju kanë kolë gumat. A ndejë, së mujtë atë dhe më nuk dhe ishtë të mi aktiv valon një shpejt. Okej, okej. Okej, dhe më gjike ke video. Shpesej që ju ka përqyjë, për nësë ju përqenë dhe më nëse kini qarë me bonë. Me në i ka drift ose test, ju kësha lukë mund të seshme shku komend të pusht. Lene komend të pusht atë mëni, lene like atë mëni, nëse këni qabë me vazhdo me Forza Horizon Call, lene pusht komend të ta di. Kështë që të jam bani shqia, subscribe, komend të edhe shqia më në vetë tira, tung tung.